Tropoja nuk është veriu i Shqipërisë. Tropoja është mesi dhe qendra e Shqipërisë, sepse Shqipëria dhe shqiptarët gjallojnë që nga Preveza deri në Mollën e Kuqe. Jam këtu nga Tropoja për të bërë thirrje kalit Trojës që nxorrën një herë nga Parlamenti i Shqipërisë. E kam fjalën për Vangel Dule, i cili shkon në Athinë edhe i duket dhe trimërohet atje. Na takon ata ta shoquetur Vori e Pirë dhe do të rrisi frymën e helenizmit në Shqipëri. Unë jam i bindur që ne do nisemi nga Tropoja dhe do të bëjmë presion dhe do të rrethojmë këdo me presionin e shqiptarëve, sepse ky vend ka Zot. Ne do të shtyjmë qeveritë e Shqipërisë dhe të Kosovës që ta shohin dhe të heqin çdo barrierë midis dy vendeve tona. Dikush do të thotë që është e parakoshme. Ju kujtoj që para disa ditësh, qeveria e Serbisë dhe qeveria e Maqedonisë ulën bashkë për të parë se si mund të bashkëpunojnë. E pra, ne jemi vetmi kom botë që jemi ndarë në 5 shtete. Por sot, unë jam i bindur që është shekulli shqiptarve, është ora e shqiptarve dhe nuk ka pengesë historike që t'i bëjë shqiptarët të ndihen të ndarë. Votoni për Partinë për Drejtsinë dhe Krijimin e Unitetit. Votoni për Numrin 50. Votoni për bijën dhe për motrën tuaj, Anjesa Çallbani. Jeni bindur që do të gjeni një qytetare të parë. Unë do të jem deputet në parlamentin e arsme, ka burra dhe gra krime të pilte dhe kapitalisës. Dhe unë jam ndërruksim e jasë të konsime të unë jam bindur që këtë pas do të jap një kontribut që ta bëjmë ashtu.